pregătită zotia grongec parcai. Eu poscă replic, mi replic, zonia ministră. E nderuar zonja kryetare e kuvendit, të nderuar koleg deputet, fushata e vitit 2021 mbetet një moment i rëndësishëm në karrierën time politike, ku der më der me zgjedhësit e mi dhe dritare më dritare mediatike, si shdihet e mbështeta kërkesën për vot mbi angazhimin tim publik për tri betejë kyçe. Tre objektiva në përputhje me programin e Partisë Socialiste: drejtësia, antikorrupsioni dhe rinia. Isha i bindur se nëse vota e qytetarëve do msillte të sërish në këtë sallë, do t'i përkushtohesha me gjithë mundësitë dhe energjitë mia këtyre tre betejave. Rreth 17.000 zgjedhës më bësuan jo thjesht votën, por shpresën e tyre për të shërbyer, angazhuar dhe vepruar me këtë mision. Andaj dhe qysh në nisje të kësaj legislature, fjalën time të parë në këtë foltore ja kushtova pikrisht nevojës së domosdoshme të ndërmarrjes së hapave që synonin thellimin e mtejshëm të rrugës së reformave shtetformuese, konsolidimin e reformës në drejtësi dhe ndërmarrjen e njësër iniciativash të reja me fokus antikorrupsion. Kjo është dhe arsyeja pse e mbështes fort këtë rezolut, e cila vlerëson nismat dhe mekanizmat e deritanishme dhe rezultatet e arritura dhe i hap rrugë reformave që qytetarët presin për ndryshim për të ardhmen që ata na kanë besuar, ku Shqipëria 2030 e gjeneratës së re evropiane nuk njeta spak si destinacion i largët nëse çdo ditë. Rezultatet e këtij projekti do ofrojnë stacione shpresë. I kam ndjekur me vëmendje reagimet e shumta që prej momentit kur iniciativa u prezantua nga kryeministri. I keqardhur kur balta ka qenë reagimi i parë, pasi edhe politika duhej të bënte të bëjë armpushim kur flitet për një kauz që mund të kurojë dhe shërojë plag 30 vjeçare, duke u bashkuar, jo duke u ndarë, duke folur me zërin e arsyes dhe jo të dëshpërimit politik, duke pasur vullnet për punë dhe për unjësi politike dhe jo luft në njëri tjetrit, tymi i së cilës vetëm ka sjell verbëri për të parë hallet reale të qytetarëve. Siç edhe dini, unë për disa çështje disa herë edhe këtu në këtë sallë kam bajtur qëndrime të ndryshme të shprehura edhe me votë, duke i qëndruar besnik bindjeve dhe këndvështrimeve të mia, kryesisht në çështjet lidhur me procesin e zbatimit të reformës në drejtësi dhe fushën e zbatimit të ligjit. Por diskutimi për këtë proces reformash, pa asnjë më dyshje, më ka përfshirë aktivisht në tryez, sepse gjykoj se rrugët në politik duhet të bashkohen aty ku bashkohen interesat e qytetarëve për një shtet të fortë, ku udhërfyes janë vlerat europiane dhe jo sherrët mes partive dhe mospëlqimet e klasës politike, apo edhe raportet e prishura, ndasit, qefmetjet, interesat dhe protagonizmat personale. E ky nuk është moral, por thirrja që t'i lëmë njan shernajat tona dhe ta mbështesim këtë rezolut, e cila vesh të tjera shërben si një ftesë e hapur për një cilë këlltëri reformash të thella, shtetë formuse dhe gjithë përfshirëse në funksion të forcimit të shtetit të së drejtës. Për çdo skeptik, konspiracionist, akuzues atrilues, përfshi dhe sponsorizusit e tyre, që me dashje apo pa dashje janë duke atakuar këtë projekt, di të them që synimi i kësaj rezolute është i qartë, transparent dhe është vetëm një, përmirësimi i cilësisë së qeverisjes, forcimi i zbatimit të ligjit dhe kryesoria, ashpërsimi i luftës kundër korrupsionit në gjitha nivelet e qeverisjes, përfshi dhe reformimin e strukturave përkatëse dhe mekanizmave antikorrupsion. Kur Partia Socialiste nisi të konkretizonte reformën në drejtësi, tonet kundërshtuese brenda e jashtë kësaj salle ishin shumë të mëdha dhe nga gjitha krahët. Dhe sot rezultati që kemi padyshim është një medalje krenarie në murin e madh që u ngrit mes ligjit dhe pandyshkueshmërisë, mes drejtësisë me komandë politike dhe drejtësisë si pushtet i pavarur. Reforma në drejtësi ishte dhe mbetet hap kysh në ndarjen dhe balancimin e pushteteve dhe përmirësimin e qeverisjes, por që ajo të mbetet një proces i besueshëm e i pakthyeshëm dhe të efektoj pozitivisht gjithë mekanizmat e shtetit dhe vetë shoqërisë shqiptare, është domosdoshmëri që bazuar në këtë model organizimi dhe reformimi, të thellojmë procesin e reformave shtetë formuese, që reformojnë dhe konsolidojnë në të njëjtin hap veprimi me to, edhe institucionet e tjera lizbatuse të shtetit. Pa dyshim që zbatimi i reformës në drejtësi mbetet ende një sfidë. Ajo është në rrugë të mbarë dhe pa kthim, por ende reforma nuk e ka të mbyllur fazën e saj të vettingut dhe përjedhoi edhe të formatimit dhe funksionalitetit normal të institucioneve të reja,
të cilat ende nuk janë me ritmin e dur dhe me standardet mbi të cilat u ndërtua kjo reform e thellë. Duhet më shumë angazhim lidhur me cilësinë e qeverisjes së brendshme të vetë sistemit dhe veçarisht për rritjen e përgjegjshmërisë dhe llogaridhënies së magistratëve, transparencën e institucioneve drejtësisë, koordinimin dhe bashkëpunimin midis tyre dhe kryesorja, për rritjen e cilësisë së hetimeve dhe gjykimeve, përmirësimin eficient të sistemit, aksesit dhe shërbimeve që ju afrojnë qytetarëve, si dhe për respektimin e lirive dhe drejtave të njeriu. Të nderuar kolegë, shoh se në disa deklarata të disa kolegëve opozitar, një përpjekje për të nxirë çdo gjë të bërë në këto vite, dhe disa ndërju çuditërisht shkojnë deri aty sa të hyjnë zonjë të djeshme. Shqiptarët dhe jo vetëm ata e njohin mirë edhe atë realitet ku korrupsioni ishte gjerësisht i pranishëm dhe kryesorja mekanizmat frenuese ndaj tij shumë të dobta. Ndaj duhet ta pranojmë që ju dije, ne sot jemi fajtor kryesor që situata është kjo që sot na thret për reflektim, reagim dhe veprim si ndjesa e vetme që mund t'i japi qytetarëve edhe pse pak e vonë. Sigurisht, ndryshe nga ju, ne kemi kurajo ta pranojmë që pavarësisht përpjekjeve të shumta të qeverisë dhe kuvendit për forcim dhe modernizim të makinerisë shtetërore dhe rezultateve shumë pozitive gjatë tyre 11 vjetë qeverisje, nevoja e do të ngrihemi në një stad tjetër. Ne dje ngritën spak brenda sistemit të drejtësisë. Tashti synojmë të ngrejmë në të njëjtin nivel dhe standard përgjegjshmërinë dhe institucionet e agjencisë ligjzbatuese të kësaj fushe brenda qeverisjes, në të gjitha nivelet e saj, se si të parandalojmë dhe luftojmë pa ligjshmërinë për të pasur një administratë më të mirë dhe më shumë integritet, shoqëri më të shëndetshme dhe qeverisje cilësisht shumë të mirë. Unë nuk bëj pjesë tek ata që e shohin dëshkimin penal, dhe sidomos burgun si alternativën kryesore, apo që e shohin përdorimin e instrumentave të drejtësisë së re për ndëshkim politik apo populizëm mediatik. Sa më pak njerëz në ndëshkim penal, aq më e shëndetshme është shoqëria. Ai është fisheku i fundit. Ka ndodhur kjo sepse kemi dështuar në aspektet e tjera. Lufta kundër paligjshmërisë dhe vetë korrupsionit është një ndërthurje komponentësh dhe masash politike, institucionale, financiare, administrative dhe edukative para se të jetë ndëshkim penal. Kuvendi është vendi ku tre pushtetet dhe të gjithë faktorët e tjerë shoqëror bëhen bashkë për ta koordinuar punën e përbashkët për hartimin dhe zbatimin e këtij plani të domosdoshëm kombëtar veprimi, duke krijuar hapësirën dhe mundësinë e gjithë përfshirjes së aktorëve politik në radhë parë, të institucioneve të pavarura dhe agjencive ligjzbatuese, shoqërisë civile, botës akademike, grupeve të interesit, si përmarjes private dhe medjes gjithashtu, por dhe ekspertizës më të mirë vendase dhe ndërkombëtare, përfshi dhe kapacitetet e shumta në diasporën ton jashtë vendit. Të dashur qytetar, si deputet i kësaj majorance, e cila pati vullnetin të iniciojë dhe çojë përpara reformën historike të drejtësisë, dua t'u them se jam krenar që Partia Socialiste, familja ime politike, me kurajo dhe vizion të qartë është duke iniciuar këtë hap të madh reformimi. Reformat janë e vetmja rrugë